Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit DTV. Sot do të flasim për procesin që nga përfundimi i luftës e deri tek shpallja e pavarësisë. Për gjitha këtu do të na flet bashkëpunëtori në Institutin e Historisë, zotri Shkodran Kimeraj. I nderuar, a mund të na flisni pak për historikun që nga përfundimi i luftës e deri tek shpallja e pavarësisë të Kosovës? Si dihet, viti 1999, gjithsesi qershori viti 1999, është nga momentet më kthes në historinë më të re, apo në historinë bashkëkohore të Kosovës, sepse pas një terrori gati një shekullor, administrata dhe ushtria, policia serbe u detyru të tërhiqin nga Kosova, dhe kështu u hap udha që Kosova të kalojë në një protektorat ndërkombëtar, e cila ishte një fazë kalimtare drejt vendosjes së statusit final të Kosovës. Me përfundimin e luftës, si që dihet UNMIK-u i themeloj institucionet e përkoshme vetë qeverisës të Kosovës, ku në këto institucione u vendosën shqiptarë, respektivisht ata që kanë marrë besimin në zgjedhjet e caktuara qoftë në të nivelit komunal, por edhe qoftë në nivelit qendror, dhe kështu që në ministri, qeveri, kuvend e komuna u vendosën pra lider shqiptarë. Viti 2006 do të faktikisht fundi viti 2005 dhe fillimi viti 2006 do të shënon fazën e themelimit të ekipit të unitetit, i cili do të përfaqëson të Kosovën në negociata me Serbinë për t'i dhënë fund zgjidhjes së konfliktit shekullor midis Serbisë dhe Kosovës. Në këto rrethana, dihet aty ekipi i ka prirë presidenti Rugova, por me vdekjen e tij kemi ne ndrim në kuadër të krerëve të institucionëve të Kosovës dhe kështu në krye të ekipit të unitetit do të vendoset presidenti Sejdeu i cili do ta përfaqëson Kosovën në negociatat finale. Por viti 2007 do ta ndryshonte këtë skenën politike të Kosovës dhe krahu ushtarak që doli nga ushtria shqiptare e Kosovës do të vinë në krye të institucionëve të Kosovës dhe mandej do të fillojnë edhe negociatat finale të cilat do të përfundojnë me planin Atisarit, i cili e propozoi për të shpallë Kosovën shtet, të pavarë dhe sovran me një mandat, apo me një mbikëqyrje ndërkombëtare për 5 vitov. Pra, këtu janë paka shumë ato zhvillimet kryesore në aspektin historik që e determinojnë historinë e Kosovës deri me 7 maj të shkurt. Ditë 7 maj të shkurt është ndër datat më të mëdha në historinë me 3 shqiptarëve, sepse deputetët e kuvendit të Kosovës në seancën solemne do ta miratonin deklaratën e pavarësit, cilën do të lexoj kryeministri Thaçi, dhe kështu Kosova do të shpallet subjekt ndërkombëtar. Mandej i kemi shndrimin e institucioneve të përkohshme, në institucione zyrtare të Kosovës, se kemi themelimin e ministrive të caktuara, siç është ajo e jashtëmja, ministria e mbrojtjes së të tjerë. Pra, këtu janë ato fazat më kryesore që e determinojnë këtë historinë pas luftës së Kosovës. I nderuar, sa është e përfshirë në librat e historisë, lufta e ushtrisë qëlimtare e deri procesi deri të shpallja e pavarësisë? Shikuar në këndë veshtrimin e kurikula, vdjet që Kosova ka këtë kurikul që nga pas lufta e përdojrë, këtë kurikul në aktuale që përdojrë, me disa ndryshimet vogla. Faktikisht nuk është fajt e historianet, apo ta që i kanë përgadit tekstet e historisë qoftë për shkollat fillore dhe të mesme, pasi që tematikën e problematikave historike cakton Ministria e Arsimit, pra tematikën e tyre cakton Ministria. Mendoj që edhe në tekstet shkollore nuk është e përfshirë me mjaft, jo vetëm lufta e fundit e ushtrisë qëlimtare të Kosovës, por as rezistenca pasur e vitëm 90, qoftë periudhat të tjera të historisë. Është mirë që spaku Ministria merri shiku kurrikulën dhe më jep më shumë hapsinë spaku pasqyrimit të luftës fundit. Veç kësaj, natyrisht edhe në tekstet e historisë duhet patjetër të përfshihen edhe masakrat edhe shifrat e xhdukunëve dhe dhunumëve sepse edhe ato janë pjesë e historisë sonë. Pra, është pak ka faktikisht ka pak faqa, ose pak njësi që flet për luftën e fundit dhe sidomos për rezistencën e shqiptarëve për liri e pavarësi. A ka historian të mjaftueshëm që mund me kontribuon në këtë aspekt? Për me mi përfshin e librat shkollor? Unë e thash tematikat në libra shkollorit cakto Ministri Arsimit, ndërsa ne e dim që Ministria hapë konkurset cakto me për mi përgatit tekstet e para. E dyta, mendoj që kapacitetet akademike të Kosovës janë të mjaftushme për me imbulu
hulumtimin, gjurmimin dhe pasqyrimin e luftës fundit. Dhe mendoj që ministria do të merë rishikues, do mos pjesën e kurrikulës të librat e historisë, do më thonë të këto të luftës fundit, do të jepet pa më shumë hapsim, pse jo, sepse fëmijët do të mësojnë më shumë për rezistencën, qoftë Qashora, qoftë Haradina, qoftë rezistencën e gjithë popullit të Kosovës, se cila është ndër rezistencat më unikate në historinë e njerëzimit. Kërkesa juaj për institucionet qeveritare? Është mirë që të spaku të ndryshohet ligji për tekste shkollore dhe në bazë ligjit të jepet më shumë hapësinë edhe pjesës të cilën ne diskutojmë. Faleminderit shumë që pranuat jepni intervistë për DTV. Faleminderit shumë për juve dhe uroj ju, stafin juaj dhe gjithë shqiptarët për festën e pavarësisë.